Ilaten, minutat vazhdim, do të flasim me profesoreshën Majlinda Kelmendi, profesoresh pra në Fakultetin e Arteve në Universitetin e Prishtinës, dhe Fatma Mazrekun, piktor. Temi bisedës son, do të jetë puna e artistëve, pra do të flasim për pikturën, për ekspozitën Çmimi Muslim Ulliçi, dhe për informacionet e tjera që janë me rëndësi të dim për punën që e bëjnë artistët në vendit. Tua, mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi. Faleminderit që erdhët dhe na vjen shumë mirë që kemi artistë në studio disa të rinj që i promovojmë, mandej edhe të tjerë që thjesht janë të njohur me punën e tyre, po gjithmonë mirë me njoft një publik tjetër, apo jo edhe një audiencë ndoshta shumë më e gjerë se as po. Në fakt, sot ju kemi ftuar me fol pak edhe për atë se sa vlerësohet piktura në Kosovë, mandej sa blihet piktura në Kosovë, sa ka nisë me njerëzit me umësu me pikturën edhe thjesht me pas dëshirë, me pas një vepër artistike të dikuj në ambientet e tyre, qoftë punës, qoftë edhe familje. Ora, po jo. Si po e ndjeni ju? Po, është pozitive situata, për shkak sepse në përgjithësi publiku e don artin, e adhuron atë. Janë të interesuar që në ambientet e tyre të vendosin punimet, edhe artistët kanë pak a shumë çmime të ndryshme. Shembull, artistët e ri kanë me çmime më të ulta, më të kapshme. Unë shpesh i drejtoj tek studentët e mi. Edhe artistët profesionistë, përveç se dimensioneve të mëdha, punojnë edhe me dimensione të vogla, cilat të vendosura bukur tani arkitektët po bëjnë një punë shumë të mirë, promovuese për interieret, edhe vendosjen e artit në to. Kompozohen bukur disa punime të vogla në një hapësirë, sepse një punë tani e kanë kuptuar që një punë origjinale vlen shumë më shumë se një print ose një foto. Domethënë familjare, zakonisht kanë qef fotot familjare, po i mbajnë në për albume, ndoshta po i nxjerrin në Facebook, edhe në rrjetet sociale, e në ambientin e shtëpisë zakonisht janë të interesum për artin. Një vizatim, një piktur, i jep vlerë një ambienti. Mirë, profesoresh, sa herë që ju kemi pasur në studio, ose për mes tyre lidhje të drejtë për drejta, e kemi vrejt dëshiren që me punu me student, me ingrit student, me fuqizu student, me i promovu ata në mënyrën më të mirë të mund, shme kështu që shumë mirë që na e kësile dhe Fatoni sot, që të flasim paka shumë për punën e tia. Po, Fatoni në fakt ka qënë studenti imi para shumë vitesh, ishtë një kompliment dhe tani e kam koleg, e kam koleg, është profesor në universitet, kështu që vjen, e kam, kemi qënë, do me thënë, kemi bashkëpunu për projekte që unë kam bërë me student në atë kohë. Tani, përveç se në universitet e kam pas kolege në ekspozitën Mulliçi. E që këtë asë e pakës me vonë për të. Klasin, po. Jo, më kishë interesu për shumë se profesoresha përmendi me shumë drejtë, dhe më thonë që normalisht një artist i konsoliduar e ka dhe komoditete me mbajt qmimin e një vepre pakës më të lartë, normalisht. Apo jo, sepse thjeshtë është edhe emri aty, është edhe bagazhi artistik dhe është edhe komoditeti që ta kryon edhe një mirëqenje, si më thonë, ekonomika, apo jo. Po tash, i kemi studentët, ose atë rinjë që sa po kanë diplomu që thjeshtë me ziblin ato pëllhurat e ngjyrat edhe ka nevoj për me kryu edhe normalisht i shesin veprat me qmime dukshëm atë lira. A ndodhë kështu, si më thonë, Faton? Po, edhe sa përket vërësimit teknik ose estetik të sojma, mbra pa fshehe një falloj punë e cila duhet shijet vazhdimisht dhe ka një falë kërkjes e cila duhet përkushtuhem vazhdimisht edhe kërë përmanit ju teknikisht, më këthyt edhe mund fillime edhe profesorisha si përmanit si si student, sepse e vërtet që mbropa asoj fshirë shumë gjonat e cilat tiri sa na dolin para publikut, dhe që është një punë e cila është e vazhdushme. Do të pëshelim, do të pëshefim në studio, do të flasim e vetë vetën, do të punëm shumë, do të realizujem shumë, dhe pastaj, tiri sa të vim të aje pjesa ku ne do të prezentohem e diqka. Po shumë e vërtet që artistët sot qofshin piktore, qofshin vizatusa, apo qëfar do dhe mediumi, dhe fillimisht du t'jenë pregaditën teknikisht qofshin në fillimit e tyra apo në vazhdim të rrugës e tyre që artist. Sepse pregaditja atyre teknike, qoft apo jo e kushtushme, disi e bën edhe më komod mënyrën se si ne duhet të prezentuemi.
Prandaj është më vërtet që mënyra se si ne përgatitemi nga aspekti teknik apo furnizohemi në një farform, atëherë ka shumë rëndësi edhe për vetë prezantimin e punës tonë. Po një vepër e lirë nuk do të thonë që ka pak vlerë apo jo. Do të thonë varet si është ndjeshmëria jote. Tani varet nga preferencat, nga buxhetet. Jo, po sigurisht. Tani është një përkrahje për artistët e rinj, siç e thatë dhe ju për materialet. Por ka edhe nga ata koleksionistë ose njerëz që duan bëjnë piktura, të cilat janë të profesionistëve për shkak që e mendojnë atë mas 10 vjetësh, se ai është një investim. Këtu lidhet totalisht me buxhetin edhe preferencën e personave që i zgjedhin ato. Po ajo çka është pozitive për te i kësaj, është që po preferohet arti, po preferohet opera, shumbull kishim operën tani, po preferohet teatri. Unë i shoh këto si diçka shumë pozitive në tërësi. Shumbull, kemi në fillim, do me thënë, ka pas raste kur ftonin dikë, thonin që atë duhet paguajmë bilet për ekspozit, apo si duhet vishemi. Aden, kishte ca pytje, po flitet për 20 vjetë për para. 20 vjetë për para, mas të ukte. Tani, për shumbull, ne kemi një publik më ndryshe. Dhe me thënë, nuk janë më në për ekspozitat që bëjmë, vetëm familjarët, po kemi dhe ardashës cilët i shoqërojnë edhe i marrin fëmijët edhe vinë në ekspozitat që unë e shoqën më të bukur këtë gjë. Ose më pyesin që a lejojnë fëmijët në ekspozit dhe i thëmë ajo gjëja më e bukur që mund të bësh. Tash këtë fillua edhe në mënyrë të organizume, me iniciativë të shkollave. Pa. Kjo është gjë shumë e bukur, sepse në fundit fëmijët, nëse edukohen, domethënë duke i parë këto gjëra, nuk do ta kenë atë kompleksin me më vonshëm, kur të rriten, për të pyetur ata si shkohet, si qëndrohet, çka bëhet. Një rrugë madhe kanë këtu përveç familjeve dhe mediumet, ne po edhe arsimtarë të artit që i kanë për shkolla, domethënë edhe ata duhet të motivojnë shumë më tepër. Edhe ti ndoshta ti shtyn drejt, domethënë artit edhe ti motivojnë që për shkolla me vizitu ekspozitën. Po bëhen edhe këto gjëra, po organizohen edhe shkollat për të parë ekspozitat. Dhe kjo lëvizje e mendimit për të dashur artin është gjë më e bukur, sepse arti ta zbukuron shpirtin, të bën më të butë, të bën më kreativ në mendimet e tua dhe të jep paqe. Kështu që ajo shërben mjaft mirë për një fëmijë, për një të vjetër, për secilin nga ne. Aq më tepër tani arti bashkohor kur e vendos në hapësirë të lënë të imagjinosh, se më përpara preferojshin pejsaje, portreti gjyshit, kështu gjërash, që ashtu ishte koha dhe e pëlqeshin. Ndërsa tani, adhurohet shumë, më vjen interesante, arti abstrakt, arti modern. Për shkak sepse e po ndjekin, edhe mediumet që thate dhe rrjetet sociale po e bëjmë punë vetë, për ta ndjekur dhe kanë qef që të kenë në hapësirën e tyre, diçka kreative që dhe ata vetë, duke e partë, kryojnë një imazh të vetim për atë krijim që e ka në murin e tyre. Po, kur jemi tek piktura dhe tek shitja e pikturave, në fatë mirësisht që kanë ndryshu situata dhe tashmë njerëzit e duan edhe vlerësojnë më shumë artin, qka kanë interes më shumë? Profesoresha përmendi që i duan pikturat abstrakte, moderne, bashkohore, të regojnë për shembull prafërsisht për konceptin që, apo interjerin që e ka në shtëpi, me u përshtat paka shumë, qoftë me ngjyra, apo me diçka tjetër? Po, e para punës është mirë që njerëzit, pavarësisht se e pëlqejnë apo nuk e pëlqejnë artin, të kenë një shije për cilën do të kujdesen se çka do të vendoset në brenda shtëpisë tyre që njëkohësisht edhe të relaksohen me to, apo mbojnë diçka të mirë në shtëpi. Te kjo pjesë, unë nuk qëndroj shumë mirë kuptimin që ne artistët nuk është që çdo herë duhet bëjmë pikturat e cilat si ose punimet e cilat destinacione kanë shitjen. Do të thonë, jo gjithmonë do të jemi në një qëllim të tillë, sepse për vetë faktin që ne do të jemi sinqert në punën tonë që ne bëjmë, dhe pastaj ne do të fjalojmë vetë njerëzve të tjerë të cilët duhet të merren me pikturën. Prandaj unë nuk i takoj 100% pjesës
estetike të pikturave, sepse njerëz të zgjedhin një pikturë të pashme nga vetë ngjyrat apo përmbajtja e saj, dhe njëkohësisht në kusht që ne duhet patjetër që duhet të punojmë që duket në pikturë mirë ajo. Pra, për dallim prej tjerëve, un kam një pikturë e cila ju shpesh do të duhet të ekspozohet në shtëpi apo në ambiente ku njerëzit rrin, por më shumë është një pikturë e cila dërgon mesazhe të ndryshme dhe njëkohësisht është një pikturë e cila ndoshta më shumë i takon galerive, muzeve apo punëve të cilat ndoshta janë. Po ti në fillim e ke destinacion si më synim, synim atë, a? Nuk është se s'ka ndodhur shitje tonë, sepse njerëzit të cilët vërtet kanë shije të mirë për artin, më pastaj ata vetvetë edhe kërkojnë artistët e sinqertë. Dhe sa modest. Shumë. Jo. E thënë vetëm pak. Gjali kanë pa disa nga punimet e juaja edhe vërtet janë shumë të bukura. Po, është vërtet. Dhe prandaj po them që nuk është estetike për syrin për vetë faktin që do të rinë në shtëpi ajo. Por njerëzit të cilët ndoshta kanë më shumë kërkesa më të mëdha, disi e kërkojnë edhe një artë më ndryshe. Edhe në artë ka komercializëm, a? Sigurisht. Amerikanët thonë që artisti mirë je nëse shet shumë. Artisti mirë je nëse shet? Po. Dhe më thonë Amerikanë, dhe se Europianë nuk është e kundër, dhe sepse Europianë rapunë më shumë nga vlera. Po përse që Messi është aty dikun, dhe më thonë edhe një artist që nuk shet, edhe që i monë vepra dhe shpërmete, qëfar blere kanë, qëfar rëndësi e kanë, dhe përton, ti dush me kriju edhe për të tjiret, kam për shtypjen unë. Një artist i mirë gjithë mund të doshitet, po, absolutisht, po. Jo, po, më interesant, për shamull, profesor, ishtë ashtë të rëndësishme që, ta zëmë, ju e thatë shumë mirë që ka arkitekt që tash paka shumë e imponojnë që jenë t'yne. Dhe më thonë, po janë të thonë një zyrë dikuj, po e kryonë, po aredonë, po e mobilonë ambientin, edhe më ndihë thotë kjo pikturë shkonë me këto ambient. Po sa është të rëndësishme që ta zëmë personi që e ka atë pikturë në ambientin e vetë qoftë në zyrë, ku rrënë një pjesë të mirë të kosë, ose edhe në shpi, ta ketë atë që atia jep një emocion. Edhe më ndihë sa rëndësi ka kjo ta zëmë që ju të kontaktoni, të bisedoni me atë që është interesuar të blej një vepër artistike. Keni janë disa gjëra se unë nuk pajtohem shumë me fatonin. Kjo është e mira. Janë disa forma, për shambull, shumë artist janë të lidhur me arkitekt, edhe unë vetë jam e lidhur me arkitekt. Arkitekti nuk të bën porosi që bëje këtë gjënë. Po, edhe nëse do të thosht e bëje, sigurisht që brënda krimtarisë tëndë ti mundesh ato stilit tëndë që është mëse normale. Përveç asaj, duke njohur krimtarin tëndë arkitektja, ofron në atë hapsirë, duke njohur dhe psikologjinë e ati që ka ambientin, duke njohur dhe mua si krimtari dhe si artiste, lidh këtë krimtari me atë ambient, që këtë nuk është se kemi shpikur ne, në gjithë botën funksionohet kështu. Sigurisht kjo nuk i bën artistët komercial, por kjo i bën që të jenë në trend me kohën me krimtarin e tyre dhe ofron pikërisht të krimtari në blerës, në koleksionistët, në klientët e vetë. Kështu që edhe arkitekti propozon këtë punë që lidhet me ambientin dhe një punë sa do e mirë tjetë në një ambient që nuk përshtatet nuk është mirë. Do e të lidhet aji ambient, do me thënë me pikturën tënde. Janë shumë të... Ka një filozofi të vetën edhe këto gjëra. Unë prapë se prapë vlerësoj njerëzit të cilët në bashkëpunim me arkitektin, në bashkëpunim dhe me artistin. Që e din që a duhet? Për shtatur dimensionin, për shumë në një hapsir shumë të madhe, do të rinë të më bukur ndoshta një piktur më e madhe, se e mbyt hapsira. Mund tjetë moderne edhe një evokën le shëqëruar me diçka tjetër, pra këto gjëra i zgjith arkitekti që është specialist për interiere dhe për hapsira. Në bashkëpunimet e mija me klientët cilët kanë vlerë këto punime, unë kam qenë e knaqur në mënyrën se si është vendosur punimi, sigurisht edhe ata vlerësit kanë qenë të knaqur me se si e ka ngrohur hapsirën ose si i ka fymu në të hapsirën. Por ajo të shka është se folëm shumë në këtë mëngjes për
shitjen, edhe tema juaj ishte e tilla, preferohet arti, besoj që dham një nuancë pozitive, momentale, për lidhje me arti. Jo, aja që është reale si pas jush, por ajo që është që unë do të nënvizoja, është që të jemi në rrath para artist, edhe të, të ofrojmë, jo në shijet publikut, për në shijen e cilësis, e profesionalizmit, vepra tona. Veç ashtu kishtë me qenë artist, për ndryshme. Në këtë rast, kur nuk lëshon pe në profesionalizm, është një që shumë e mirë. Do me thënë, kjo nuk të penalizon që ti të marrësh pjesë edhe në muze, edhe në galeri, edhe të kesh krijimtarinë tënde aty, ku ajo ta ketë fatin të vendoset në një hapësirë dhe të pëlqehet, sepse në momentin që dikush pagon për veprën tënde, është dyherë privilegj, së pari që ti e materializon profesionin tënd në të ardhura për rritjen e mirëqenies, por gjithashtu edhe sheh merr një suport që po të pëlqehet puna. Domethënë, edhe artisti ka nevojë shumë për këtë të dytën, që në momentin që dikush paguan për punën tënde, ajo vlen. Askush nuk do të paguante nëse diçka nuk vlen. Mirë, ndalimi pak edhe flasim për çmimin e ekspozitën, a? Sepse iki edhe edhe 3 minuta gjysmë. Oho, sa shpejt. Jo, se deshta edhe çka pak. Hajde. Ha, jo po më intereson. A janë të shtrajta pikturat? A janë të shtrajta pikturat se do të thonë ka njerëz që mendojnë thjesht e bojnë një shtëpi ala me shtëpi, ndoshta investojnë qindra mijëra euro në të, ndonëse. Është një galeri këtu në Prishtinë, kur i thupon një shtëpi interesante. Po. Që ka piktura dhe unë bashkëpunoj me atë galeri, që ka piktura duke filluar nga 99 euro bën në një herë, herë pas herë oferta tila. Pse jo, dikush që ka artin dhe nuk i ka 900 euro të bëjë një piktura për 1000 euro, pse jo, e ka, për shembull, ka gjë më të bukur, kur aty është edhe profesor Fatmir Kripa, janë profesorët eminent që i kemi ne, profesorët Gjeferi, Amun, është bukur kur ta zgjedhin pikturën, e blejnë, më shkruajnë messenger, që jam e lumtur që kam një copë të punës tënde, të krijimtarisë tënde, galeristi jam më shkruan që më sill për shembull diçka tjetër, se atë e bleu një klient, edhe këto, do me thënë, ka çmime nga të prekshmet, deri të ato më të larta. Do me thënë, varet çka është buxheti familjar për të investuar. E rëndësishme është që në mur të jenë piktura originale. Jashtë printit, jashtë diletantizmit, larg një shije e keqe vjen në syrin tonë, kur shohim pikturat supermarketit. E blenjë tepi 2000 euro dhe në adhimet me blenjë pikturat. Po, pikturat supermarketit me ato perëndime dielli janë, do me thënë, aty të regon me një herë, unë shpesh them një pianino në shtëpi dhe një pikturë, me një herë e rrisim vlerën e ati ambienti. Fatron? Nëse në shtëla fatron e diska dhe në dhe. Nuk e di, pra po them që unë shumë pak mendoj për çmimin e asaj se çfarë. S'paske me bëu para fator. Për kësaj pune. Nuk i di, kështu që dikush tjetër kujdeset për çmimin e artit vërtet. Dikush tjetër vjen në moment që edhe të paguhet orti dhe të reguhet vetë për çmimin në sajna. Pra ndaj, për mu pak korën si çmimi, për vetë faktin se ndështë ta shpesh shka ditë me më penalizu fakti që piktura e me ende mund gjindë në studion time, në atë le, por vjen një moment që ndështë ta do të reaguhet nga studion, sepse artistët ju gjithmonë do të mbojnë ofër vetit pikturët, pasi që gjithmonë piktura ka një falloj destinacioni, qofë në çmimin e shites, qofë në ekspozitë dikën tjetër, por e mira është që ka një interesim nga blerja asoj se çfarë do të blejnë njerëzit. Koni ndërse të madhë gjithë ndërë. Vesh do të shtojmë të qka, se këtu po flasim, ne jemi ne përveç artist, dhe fatë, atë jam ne edhe unë, ne jemi dhe profesor. Do të kuptojmë kur folëm, nuk folëm për histori personalet, pak të nuk i dash disa versione për publikun, por jo histori personale, sepse unë duke qënë pedagoge, di shumë student ose kolegë të mitë, pilis ata kanë krijuar një ambient në Ulpian, me studiot e tyre, her pas herë organizojnë ekspozita,
të improvizuara ditore. Ka shumë artistë cilët nuk kanë dy punësim, kanë artin si, si të ardhur. Dhe unë u përpoqa flas me publikun, me gjuhën edhe zërin e të gjithë artistëve. Më thënë, të ta kemi parasysh. Në të ndomi, po se cilë të ke fundur e kohë dhe qasjen personale në këtë aspekt. Në mbeti pa fujtë për atë që flonës e si mbeti me rakë, po... Jo, është në rëndësi që zërë japim informacione dhe në kuadrë të Ciceronit për këtë ekspozitës Shfimi Muslimu Liqi, që është që vazhdojnë të jetë e hapur, edhe i keni aty të gjitha informacionet për kohën kur do të keni mundësi të vizitoni të gjitha punimet artistëve që janë pjesë e kësaj ekspozite. Faleminderit shumë për kohën që fuat për shqipuës të programit të mëngjesit. Faleminderit. Edhe suksese. Faleminderit. Faleminderit.